E kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hevsi, baba jonë, që pikat i qel para dite mas dite, so punëtori, so oferta, so senet e reja, që 5 dit s'ka lonë pa një e pa e po e pa e provu Mega Spinner. Ne për story, ne për tavolina, ka të e kthej shkryteshe. Do me thonë super shije, unë e vetë e kom provu, juicy, do me thonë fantastike. Edhe mos harroni që Hepsi punon deri në 3, kështu që si t'i krym qëto xhirime, se e kanë pru që ato po e hangër mentori, si zakonisht, edhe një punëtor, ja o gjena se e hangër atë punëtorin mentori, kur i pruni, Ish me të në tabokat si ai qylymi atina Aladinit, po, me senet Hepsit. Kështu që Mega Spinner, mos e leni pa e provu, hajde një mas meje, dhe në tretë natës punon. Durim, po që të bëhet atim, jo, po ngu që të. Leca ma be. O njëri smutje. Se pe bëj unë e mas pari. Hajde. Je me një dost edhe dy jeni me dy femna të najt. Në telefon thirr ish femna shoku tënd edhe thot s'po ma qel telefoni shoku jot. A je me të, a ma jep të foli? Shumë pozita të këqija, po dhe po. Alo? Ej. Atë. Po zhurën pasha zotin edhe po edhe s'njofta në zotë që shtë kam, a je mirë? Qysh është ai pisi? Ma të se kum pat. E jo pasha zotin. Jo, mas xhirime me Santi, me Santianën jam. Pa s'ka pas qa mi ndodha laile. Pse kështë ti po mërzitesh, a? Zakonisht ju menoni diçka tjetër, po thojnë isholla më ndodh çka menon gruja, e isholla s'më ndodh çka menon nona. Se nona gjithmonë, isholla s'ka bu ndeshje, isholla se ka, i ka bu dikush diçka keq. A ju qa menoni, të qia pisi. Se huru puna. Pasha zoti ka dy javë që s'jem një me ta. Ja, më se shaj. Ja, më se shaj, se nëse një të shaj. Po që shaj e vetë? U habita, po valloj me të jem. O vallojnë, ju ka nalë bateria, që po të e pluq? Veç po ta me lujtë kuhe që e pak me femrën tone. Farë ki femrën. Natën e mirë! Natën e mirë. O, nuk mëj, nuk mëj. Kur të kam, ha? Santi sa i drejtë. Qesin pozit keqe femra të qyre. Me ta bo, më fal, se veç që më bo marak. Në të kofë me ty veç thuj, mushe telefonin ose veç, a është mirë. A, a na me dy femna kë këm konë aty. Jo, lë se kësha qenë me heq. Kësha këmë zonë për vete ti. O, tu flejt e vallojnë. A më zika, dy, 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 dy. Në gjëmë jo. Ej, a ma bëni hallall, unë e kryva pjesën tem, nuk muj me nejt para Hepsit pa hongër. Une, po dorëzona, ke momentori grup që që një farë... Po, flamurin e bardhë. Flamurin e bardhë, po, kjo është. Po, hajtë une. Lexoja Santit, lexoja Santit, po. Santi, ty sot të thirr dikush në telefon edhe të thot, sa po ma shet kerrin se kom ni që po të prishet shpesh. Mas pari çfarë kerri ki edhe pse po të prishet. O, këta që kishin Audia. Audi, BMW. Kjo e ka bo një falenderim që aty me që janë dreqin Audin Santit. Femnat nuk i rinë gati kerrit. Nuk prishet. Audiat janë shumë të forta edhe thesha blejet të borë edhe A5. Çfarë e ke marrë? Ç'vedin më. Ha? Që që thojnë asaj? Ke të të që ta? Pite, pite që bëjnë, ha? Të lus. Kafe! Shumë të mund në më. Ajtë, ajtë. Kafe se që ne plasi. Alo? Po, po, Santi. Mirë, faleminderit ti. Kush është? Tu ka prish kerri. A e pat në emision që po më prishet kerri shpesh, a? Uaj, kore, ku po se kum shit, më ti. Qëre, për një më më prishet shpesh, po... Kerri jem ka shumë vlerë. Mas pari kush i hyp atij kerri, kush e vozit atë kerr, plus plus. Që s'e kum lo qe dy vjetë. Mundet mu prishë krejt, po unë e senet e mija i du shumë edhe i ruj tepër. Plus që e ka emnin Rihana. Ta dim ku jemi. E ki gjitë jam po, i kerrit, a? nëse i pati kerrit, le që kum vozit unë, po bjen me hypë edhe Rihanës. E Po, faleminderit pa shumë hypë po nga jo. Abdylin tem, Abdylin, kum gjitë Hajde, jam. zemër. Dy emna i paska, Audi. Robert, natën e mirë. Tiftë në birë, babush, apo do me bli Abdylin tem. Abdyl Berisha, në tabelat Amerikës. Ha? O, zoti s'mund. Ha? Ha bëth ma boni. Që që dha e kërë gjite, ha? Lushk, që ja qëllën çfarë kerri ko durimi, i ki do puela pi hepsit. 5.000 euro. 5.000 euro. 5.000 euro, po. Qëllëja. E, më shme dit me qaja bujnë brumin pulave këto chicken wingsave që ja qesin ato, me çka? Me të hollus. E, të qina ona. Kush është tash? Tash është. Durimi, a. Ti e ki. Unë e kom për durimin. A shumë e po ha. Basa durim. Në telefon, Gjuma telefonin, gjuma. Se u ka dridhë. Okej. Në telefon, po të thirë një qikë që ty të pëlqen. Edhe të thot, është normal me të pëlqy dikush. Po. Cilën kongë ma kishe dediku që tash live të robi? Do me thonë, mja dediku një kongë asaj, cilën të kish ronë men mas jena ashtu adin, mja dediku kësaj. Që tash kur thirë kjo ti e merr vesh cilo, se ti garant të pëlqen ma shumë se një. Ha, ha? Ah, mos u qel, mos e hap zemrën. mos e Hajde. hap, se brrr, brrr, brrr. I, a qela, mos e qel. Jam te te, bra. S'ka kuptim. Jam te te. Ka zej. A garant të na qit? Alo? Përshëndetje. Papa në zopot një kushi. O zonin po tani. Edhe zot telefon si i vjetër, a pse? Po të Roberti. Apo të pëlqen? Emisioni. Po shëno unë unë. O e kallëm pa shani, Allah u kall veni. Çfarë kongë me të kënu? Që se mo Falaj. veshim, bro. A je, a je dal, a je pita? Se që po lip? Kong? Kongë me kënu. Një dediku në një? Për shembull, i, apo don dy a një? Okej, du me ta kënu një që se kom qitë halo. Halo, s'ka dorë. Okej. Oj zemër ma e bukur ko ke live se në fotografi, nëse buhem bashkë keme bo shumë fëmi. Po zemër ma e bukur ku ke live se në fotografi, që bohëm bashkë, kena me bu fëmi. Shumë. Apo të pëlqen konga? Po, po, ty gjithë ty ta kom dediku. Edhe do tjera. Po, po, ty, Po ty. motër, Kja që Po është vet, një kongë. po vet Roberti, po vet Roberti e ka më dhonë. Motra! Po vet Roberti ko, ko mu Ja, martu, ti po thot. A ki... E rejo kjo garant mas jo për ty, kjo në Ja, e motë, pas ka një teze, motër ndaj më teze. E pas ka një motër më të madhe. Ma të madhe, a? Po. Që merë Robertin, kaloja. Ej, thuj motrës, s'po të shoh, veç fort e bukur ko ke live. Që bohëm bashkë, kena me shku në Velani, ë, në Velipoj. S'po shkon? Allah, qysh nuk shkon, veç lyje pak. A të pëlqej konga e, e durimit se ne bona i gare me motrën tone? E halo se ka qitë edhe tekst fantazi, do me thonë dedikim për ty. Ku e more vesh që është durimi këtu të na? Në YouTube. A e ke bo subscribe kanalin tonë? Faleminderit. Natën e mirë. Po, natën e mirë. Me qatë, qatë. Po se zgata. Durim që koma, asi, që dora ta unë qa zemrë se fantazi kena kalu tonë. Na bo halal, na e kemi qështu emisionin, ti e din e ke po, E di edhe kur për ata edhe kom marrë Kur se gjë ti- s'kena nguc, që që kena bos në men. E di Po, po. shkë Roberti s'po më lanë se kuku. Sa di u kry gjithë shka. Shtove. I përshëndesim këtë fansat e durimit, familjarët, Kate. krejt. Miq, dashamir. Bashkëpunëtor, dashamir, krejt, sidomos diasporën, plus, masa sana, ju duam shumë, shifemi të premtën tjetër, robi plakët kur do në vete.